GFI Albania është kompania që mban prej viti 2013 koncesionin e shumë përfolur të markimit të karburantave në Shqipëri. Ajo bëhe famshme veçanërisht në dhjetorin e vitit të shkuar, në çastin kur vendosi ndërprerjen e markimit të karburantave, duke bllokuar hyrjen e naftës, benzinës e produkteve të tjera në treg. Bllokimi erdhi si presion ndaj qeverisë për të lejuar GFI Albania markimin edhe të naftës bruto. Asnjë prej mjeteve transportuese nuk mund të largohej nga Porto Romano, pasi pa markimin nuk mund të procedohet me zhdoganimin e produkteve. Kontrata koncesionare me GFI Albania është 10 vjeçare dhe kushton afërsisht 150 milion euro. Ajo mori të drejtën mbi koncesionin e markimit të karburanteve në vitin 2011, ndërsa aktiviteti nisi në vitin 2013. Tarifa që tregtarët e shumicës i paguajnë koncesionarit është 614 lek plus TVSH-n për 1000 litra të mërkuara. Kostot e këtij koncesioni shkarkohen tërësisht mbi konsumatorin shqiptar, të cilët paguajnë një kosto shtesë prej rreth 10 milion eurosh në vit për këtë taksë.